Palestra 1 tetori në Prishtinë do të shndërrohet në arenën kryesore të diplomacisë sportive kontinentale. Nga 11 vjetori, kryeqyteti i Kosovës, Prishtina, mirëpret kampionatin evropian U21 në tekvando, një ngjarje që thën jo vetëm barrierat sportive, por edhe ato politike. E veçanta e këtij organizimi është pjesëmarrja e delegacioneve nga vendet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Këtë event ju paraqiten 38 shtete, cilët duke i përfshirë shtetet cilët nuk na kanë njohur, duke u nisur Rusia, Spanja, Ukraina, Greqia, Rumunia, Kipro, Greqia, Slovakia. Neve pjesëmarrja e shtetit rus, domethënë në sportistëve të rus, është një pjesëmarrje e cila ndikon edhe pak diplomacinë tonë, ku i tregomi ne si shtet se na jena topër për gjithë. Kosova është shtet, Kosova i mirëpret gjithë. Për te rëndësisë gjeopolitike, federata garanton kushte elitare për atletët pjesëmarrës. Gjithmonë ka nevojë për përmirësime, këta jemi vetëdijshëm, por nuk është e thënë që ki mungesë të infrastrukturës që na penalizon për me marrë aktivitete të tilla. Ky kampionat evropian po dëshmon më së miri, ku na po i përmbushëm gjitha standardet e nevojshme për me mojt një eveniment të tillë. Për te rolit si një koçer, ekipi përfaqësues i Kosovës ka synime të qarta edhe për rezultate kulminante. Na si një koçer, domethënë, e kemi edhe ekipin sportistat tonë që na pretendojmë për medalje, qëllimi jonë është ajo. E kemi një përparësi cilët jemi një koçer edhe jemi vendasë, ajo është një plus për neve. Ky kampionat që zgjat deri me 14 vjetor mbledh në Prishtinë mbi 500 atlet, të cilët bashkë me stafet përcjellëse e çojnë numrin e vizitorëve ndërkombëtar në mbi 700 pjesëmarrës.